Bi këtë vizitë, ish presidentit Clinton, por edhe për mesajet që i përcolli nga Tirana, kam tani në studio, të ftuar gazetarin Robert Papa, autorin e emisionit Focus. Robert, mirë se erdhe në studio. Përshëndetje. E nisim anën protokollare, si e pat organizimin e kësaj vizite, kishte ftesa nga qeveria për disa ish president, por edhe figura politike, mes të cilve i pranishëm ishte edhe Lulzim Basha. Më e gjetur e kishte sot gazeta sot, koncert i vitit 36, si ai film. Nuk qe protokoll shtetëror, nuk është ftuar ish kryeministri Meksi, ish presidenti Berisha, ish ministri jashtëm Triton Shehu, Arjan Starova, Kastrot Islami, ndërkohë që në rjesht parë ishte Gramoz Ruçi, pash Namik Doklen, pash figura që anti-amerikan dhe qershia mbitort që si jepte kuptim, diku Basha që s'përfaqëson asgjë, Ali Beaj, o do ftosh gjithë parlamentin dhe ajo që ishte skandaloze, të presësh në rrugë një ish president amerikan, këtë ka guxuar ta bëjë vetëm Enver Hoxha me Krushovin në rrugë të kombinatit. Pra nuk ke protokoll. Ishte një qok, një ftesë, vizitë private dhe Rama foli për Clintonin sikur ishte Che Guevara, kampioni internacionale socialiste, çka nuk është, aq më tepër që Bill Clinton nuk përfaqëson asgjë në politikën aktuale amerikane. Pik. Pikërisht lidhur me këtë qok që ju përmendet, ju jetoni në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ndoshta keni dieni për kostot e këtyre vizitave apo fjalimeve të njerëzve të rëndësishëm si zoti Clinton apo bashkortja e tij. Qeveria shqiptare nuk ka dhënë detaje mbi këtë, por sa mendoni se mund të jetë paguar për këtë vizit? Bill Clinton nuk lëviz pa 1 milion dollar, pa diskutim. Një fjalim shkon 150.000 dollar, 200.000 dollar, normal, he has to make money, sepse nuk dhetoi varfër. Problemi është që në mesazhet që dha, fjalimet, mua më vjen në çudi që Rama nuk ka kuptuar një gjë. Presidentët amerikan janë thjesht si figurant. Fjalimet ja shkruajnë tirët. Një janë speech writer, edhe pse thuhet fjalimi i Reaganit tek Tear Down the Wall, dihet që e ka shkruar Dana Rohebar. Clinton në jetën e vet nuk ka shkruar trasin fjalim. Ka disa speech writer dhe ata që i kanë dhënë më forcë është Dan Brennan, ish këshilltari republikan i Reaganit. Clinton jetë roqi, kur kishte skandalin moral me Monica Lewinsky, për të këthyrë në basin impeachment, por në kam thënë për Kosovë në shtero, ne shqiptarët të Shqipëris duhet në kërkoj falje për 97-ën në emër të administratës ti. Pikërisht e Kosova, a i dha edhe disa mesaje ku po citoj ndalni marzin, është shprejur në një moment, në fakt ku ti adresohet kjo mesaj vetë Amerikanve apo klasës politike në Kosovë? Pra kush ka qenë speechwriter i Clintonit. Më duket se duhet të jetë nga njerëz të Sorosit. Unë e di që Clintoni nuk është aktiv më shumë në politikën aktuale amerikane dhe kam iden që ai nuk e ka iden se çfarë ngjet realisht në Kosovë. Jem real. Megjithatë që të përdorësh një ish president që njihet për arritjet ekonomike, megjithëse unë kam nga ana ime mendoj se jo, duke e parë nga këndvëshim republikan, dhe të sulmosh Albin Kurtin përmes një figure si Clinton është e ulët. Rama e përdori thjesht për interesat e ti politike, që nga ftesa e oborit gjysëm karagjoz, do të thoja, ideja se si e ngriti këtë dekor, kur Clinton i dihet që vuan nga smundje zemrës, ka qenë disa herë në prakdekje, nuk mund të nxjerrësh në ndjell, në rrugë, po të bëj një paralele me Berishën, kur pa të ftuar Bushin plak, të cilin e dekoroi në kratë Meksit dhe të arbënorit në presidencë, dhe kur zbritën rinas, ka qenë gjithë qeveria zotit Berisha, me kostum, me kollare dhe jo me çitiane edhe me një veshje që edhe vetë Bill Clintoni u duke par habitshëm ndaj kryeministrit të Shqipërisë. Edhe unë ndjeva vetën keq. Rama kujton se Bill Clinton do ta shpëtojë nga problemet e tij, nuk e shpëton dot. Rama ka probleme me drejtësinë amerikane. Edhe kjo lëvizje që po bën me Po thoni për çështjen me Gonigal? Po. Me është në tim, dihet. Me Open Balkan, dihet që Open Balkan mbështetej shumë nga amerikanët, por të ishte e përfaqësuar edhe Kosova. Ky po e çon Shqipërinë nga Franca, nga Macroni, po largohet nga amerikanët. Edhe ftesa ndaj Clintonit nuk tregon që ka lidhje me politikën zyrtare amerikane, ka rreth 2 vjet që nuk vjen atje, mund vi, ka frikë, sepse dhe mund ta ndalojnë, mund të jetë dëshmitar në gjyqin që pritet. Dhe disa nga fjalët batutat që s'kan kuptim ndaj ambasadores Yuri Kim, tregojnë që është vazhdues një partie që ka qenë qenë gjenez anti-amerikane, anti-prendimore, pro-Beogradit, ashtu si dhe Hoxha me Francën me lidhje, edhe ky tregon që posedon
duke përdorur procesin e Berlinit që në fakt nuk kanë ndryshim të madh nga Open Balkan, të dyja këto proceset janë nul në qoftë se nuk merr pjesë Kosova. Open Balkan është ndisur nga Escobar, i cili mund të shkojnë në postrisë si ambasador dhe presin kush ta marrë këtë post. Është iniciuar nga amerikanët, Soros si pa diskutim, dhe kjo lvizje tregon që Rama kërkon aleanca të reja dhe nuk i ka pozitat si që i ka pasur me amerikanët. Ju e përmendëm pak më far faktin që Zoti Clinton është një figurë rëndësishme për Kosovën. Ka qenë. Ka qenë. Edhe, por gjithsesi mbetet, pra mbetet në histori një figurë rëndësishme, por çfarë rëndësie ka që këto mesazhe u dhanë nga Tirana dhe jo nga Prishtina? Pa më kupton tani, është ai speech writer, derisa ishte Aleksandr Sorosi në krah dhe drejtori i Sorosit në Tiranë, dihet që dikush nga ata e ka shkruar. Sepse e them që ai nuk është i thellë në politikë, nuk është në politikë aktive aq më tepër, edhe pse ish president, është në pension, kur flitet për politikën e madhe, duhet të kesh kujdes se mos del i bie ndesh politikës shtetit, politikës, se ti nuk e di politikën e madhe të Bidenit. Aq më tepër që ne nuk kemi një ambasador këtu dhe nuk u duk, nuk ishte vizitë zyrtare, duke që ishte private. Tjetra që më habit, kryeministri që dekoron dhe presidenti nuk është fare në takim. Nonsense, ne po shikoj atje tani në ekran që po jep një protokoll të çuditshëm. Dakor, është Leka, princi, shumë mirë. Shikoj disa figura që duhet të ishin, po nuk shikoj ata. Mos marrësh Meksin, Berishën, Tritansheun, duam, s'duam, starovën të cilët kanë takuar zyrtarisht administratën e Zotit Clinton. Dhe këto emra u spostuan nga njerëzit e Clintonit, u treguan, gabuan të mërësisht në 97-ën. Ai e di mirë. Unë kam tentuar për një intervist, të intervistosh Clinton e kërkon qimi dolarësht, a që ka drejtor një fondacion me 50 miliard dolar, i korruptuar si pas medjes amerikane, ka pasur hetime, FBI ka pasur gati kesin për ta dënuar, me burg për Obama e ndaloj. Por, mbas gjyqjeve ndaj Trump, kanë filluar në medjen konservatorën amerikane, dhe pse nuk arrestojmë Hillary Clinton, Bill Clinton, sepse kanë akuza shumë të rënda korrupsion. Marin donacione nga Arabia Saudite, nga Katari, nga Indonezia, pa diskutim do kënë marrë dhe nga Republika Shqipërisë, nuk e diskutoj, nga sori dihet. Ligjërisht, ish presidenti nuk i deklaron donacionet, po vjetë, unë e di që ka thënë, kemi marrë të ardhura 28 milion, kemi shpenzuar 33. Dhe një nga shkaqet që Hillary Clinton humbi në Donald Trump, ishte pikrisht korrupsioni gjigandi fondacionit tyre, një fondacion familjar, ku president është Bill Clinton, zvëns president e bia Chelsea, edhe dasma, si mas medjas, edhe dasma e Chelsea, 150 mil dolar, është paguar nga fondacioni. Ndodhë shpesh me ishë president, që kalojnë në jetë biznesi për dhe fondacionet, është një ligjit tilë që ju kryon mundësi që tjetojnë me luks, a jeton në Westchester, shqiptarët ja kanë dhurua dhe thuaj se falat shpinë që ka, ka kontakte me shqiptarë, e kam takuar ka ardhur kur bëje fushata për antarin e këshillit qytetit Gjoni, dhe më thëmë, një komunitetin shqiptarë, dhe atë tregesën që ka me atë kamarierin fisnik shqiptarë që ullit në gjunjë, e ka thënë 100 herë, në base dhe i vuan nga njëta gjë nga dimensia e Bidenit. Më vjen keq, sepse ka qenë president vital, por nuk është çdo gjë ashtu siç krijohet, sepse në kohën ka qenë ekonomia shumë mirë, unë kam qenë në shkollë në kohën e tij, pa diskutim, por nafta, largimi i vendeve të punës nga Amerika në Meksik, në Kinë, ka ndodhur në ndritimin e tij. Ka një sukses që e zeroi deficitin buxhetor, por truri ka qenë e shoqja Hillary Rodham Clinton. A i ka tentuar 30 vjeçar të konkuroj për kongresmen, ka humbur, dhe u tha që ky nuk ka si vlerë si politikan, e çuditshme, fitoi si guvernator, humbi përsëri, por skandalet në shpinë e bardhë kanë qenë mëdha, kanë qenë tre skandale, një ishte me tokat, u vrau veten shefi i Travelit, shpisë bardhë, akuzime, pati akuza me lidhje me Hillary. Pra probleme, dhe pati impeachment u shkarkua, sepse në jetën private kishte skandalet mëdha, u zbuluan kaseta, në kaseta thoshte mafios për Mario Cuomo, guvernator në New Yorkut. Pra është një problem, një njeri me problemet mëdha, por në atë kohë ne të themi faleminderit, sepse
përvendimin që mori... problemet me impeachment, mund të abuzohet që a i veproj për të hequr vëmendjen, nuk është aqë thjesht, do bindesh kongresin, do bindesh... A i arriti të binda dhe Rusin, bile, dhe unë kam thënë që në fakt, ishte Wesley Clark, i cili ma ka thënë privatisht kërë kam takuar për mes The Guardian, unë e qova më tutje se shduhet luftën dhe i Kosovës, dhe Clinton i më thritin në shpine bardën, tha, slow down. Dhe fjale që i tha, kam parë një fotografi që ma, ishte sa fmi, bjond, bard, i kishin sytë si ty, tha, fmi fisnik, dhe Clarku tha që Clinton e nuk donte që tishtë në kjo goditje ka që madhe dhe më shkarkuan, dhe unë jam i vetmi komandant i NATO-s që nuk e kam përfunduar atë. Kjo nuk e zve fuqin Clintonit, kjo bëri që na dha mundësi, unë atë kohë kam qenë departament shtetit, kishim akses të madhë për problemet shqiptare, ndërko ndodhi për pare kështë ndodhën të shtata, dhe në media dorën shumë figura, Gary Kokardari, Joe DiGuardi, të cilit afruan çështën shqiptare, askush nuk dinte asgjë për çështën shqiptare për Kosovën. Dhe kur pan ata njerëz me miliona vetë që u kthyen përsëri, krijuan një mendim tjetër. Dhe thank you Mr. Clinton, pa diskutim për Kosovën, kërko falje për 97-ën. Robert, falenderoj për opinionet. Kënaqësi.